Për herë të dytë po grumbullohen parat për Agim Arllatin i cili vuan nga një sëmundje e rëndë. Pas komplikimeve shëndetësore Agimit po ju nevojiten edhe 50.000 euro tjera për të shëruar komplet. Agon Zhini Potoku ka treguar se për 3 ditë do të qëndrojë në sheshin e qytetit për t'i mbledhur parat e nevojshme. Sot jemi në shesh, sot nesër pas nesër, për të grumbulluar parat për një qytetar që është të shembull. Gjithë flasin fjalë të mira për të, një familje shumë meritore në qytet, Agim Arllati, i cili është që 3 muaj duke u mjekuar në Fribor të Zvicrës, ne edhe më herët, para 3 muaj kemi bërë thirrje që t'i ndihmohet, kemi ndihmuar sa kemi mundur, ati i dohet edhe për një operim, i dohet operacion i fundit që gjendja e tij duke shkuar, duke përmirësuar dukshëm sipas mjekëve, dhe ne po synojmë që t'i grumbullojmë edhe afro 50.000 euro që i don për operacion që do të ndodhet tonë së të martën. E sot jemi shërti për thirrje gjithë qytetarëve që në vullnetit mirë që kanë mundësit në ndihmojnë. Urojmë shërimin e tij të plotë, i kthehet familjes, i kthehet shoqërisë, punës aty ku ka qenë lokalin e tij. Dhe nëse na premton kohë ose që është kushtet historike të mira, ne do qëndrojmë drejt arritjes shumë. Edhe përmes GoFundMe, edhe përmes llogarive bankare, qytetarët po dhurojnë, besoj që tash sa jemi dalë në shesh, është do të thonë që një orë, punët po shkojnë mirë, ne qytetarët po dhurojnë, shpresoj që të arrihet shumë, por më e rëndësishme është të shëndetit të tij të jetë mirë dhe të kthehet familjes. Bizneset e ferizaj gjithmonë bëjnë diferencen kur është fjala për raste të tilla, andaj edhe për këtë rast kanë kontribuar, ka treguar Zhini Potoku. Përveç shoqata humanitare tim të Ballkanit që ka bërë shpërndarje ka dhuruar 1.000 euro, domethënë nuk kemi dhona, me që dje ka qenë i majë, nuk kanë punu transakcion bankare në gudim, ka 300-500 që dhurojnë vazhdimësi, bizneset, është pa fundësisht falenderoz ndaj tyre që japin ndihmën meritore në ferizaj, ato e bojnë diferencën gjithmonë, qytetarë të rastit, po biznesin ato që japin shumë atë mëdha para, që të arritë kjo shumë, edhe si në gjitha rastet tjera, janë ato që vendosin. Në sheshin e qytetit së bashku me Agonin qënë të pranishëm edhe vajza e familjarë të tjerë të Agimit.